veçantëtia dhe mirë se erdhët. Sot do përgatis një kek të shpejt, por shumë të shishëm, dhe do e bëjmë me pjeshka, pasi tani kemi edhe në sezon pjeshkët. Vazhdojmë sëpari që ta përgatisim brumin. Në thellë ku dhe formojmë brumin, të parën dhe shtojmë sheqerin, dhe në total unë përdor një gotë 200 ml-she me sheqer. Njëjtë edhe një gotë tjetër 200 ml-she me kosë. Ndërsa vaj, do shtoj vetëm 120 ml. Do i përzijem vetëm këta përbërës me mikser. Masa e fituar poshtë, pra duhet të duket kështu si salt. Një gotë 200 ml-she do largoj manësh, kjo do na shërbej si lyerje pasi që të pjekja keku. Në këtë mënyrë, këtë do e ruaj në frigorifer dhe do vazhdojmë tani që ta pregadisim pjesën tjetër të recitës. Në brenda të ina, do shtoj 3 vezë. Për sëri, do vazhdoj të tirof me mikser për 2-3 minuta. Në brenda në brumë, do shtoj aromë vanilje, që pëse nuk keni, lirisht mund të shtoni vanilë sheqer. Miell do shtoj 2 gota nga 200 ml. Si dhe një pak kop luhur për pjekje 12 gram. Përzijem tani edhe një herë të fundit. Tani për këtë ëmbëlsirë duhet të jetë kështu pak më i dendur. Tin ku do e pjek, këtë ëmbëlsirë është numër 26, poshtë kam shtuar letër për pjekje dhe pak vaj, dhe do e lyej edhe qoshet dhe mbrinda me vaj për të mos u ngjitur keku. Vazhdojmë tani brumin e pregaditur e shtojmë në tepsi. Kekun do largojmë anësh dhe do vazhdojmë që t'i prejmë pjeshkët. Unë në total po përdor 2 pjeshkë dhe i kam zgjedhur nga ky lloj nektarina. Do i ndroj një herë në gjys dhe do vazhdoj tani që t'i prej në fileta të holla. Në këta mënyrë. Tani copët e pjeshkëve vazhdojmë i rendisim mbi tërë si përfaqen e kekut, pra do e mbulojmë tërë kekun me pjeshka. Të njëjtën recetë mund të bëni edhe me mollë, pra kur të vijë sezona e mollëve. Del e shkëlqyer edhe me mollë, por gjithashtu del shumë e shishme edhe me pjeshkë. Dhe tani në furt të nxehtë 220 gradë, duke e pjekur dikon prafërsisht 25 minuta. Keku, sa po është pjekur dhe e kam larguar nga fura, do e le që të ftohet vetëm për 1-2 minuta, për para se ta shtojmë pjesën që e kemi larguar anësh që në fillim. Tani që është ftohur pak, do vazhdojmë që ta shtojmë këtu. Me tërë salcën, do e mbulojmë tërë tortën për mbi. Tani do e le që të ftohet mirë, dukun prafërsisht një orë, ta tërhek tërë salcën kiku mbrinda dhe pas ta e kemi të gatshme për ta servuar dhe për ta shijuar.